ndeshjet, fillon ndeshja, si paraqitet atmosfera, si janë edhe ato renditje se kush mund të jetë ekipi fitues ditën e sotme nga ana e atyre që janë bookmakersat. Kemi në këto momente kolegun e sportit Ernest Koçi. Ernest, përshëndes, linja për ty, ndalemi më gjithësisht atmosfera që ka Tirana, por edhe Besiktas ka patur probleme të brendshme apo jo? Arbër, përshëndetje, është një ndeshje shumë e madhe sot për ekipin e Tiranës, nën kampionët e Shqipërisë, të cilët prej ditës së djeshme në mëngjes kanë udhëtuar në Stamboll, ku edhe kanë kryer këtë vitin e fundit para kësaj ndeshje të rëndësishme për Conference League. Është turi i dytë, ndërkohë që Tiranën e kemi të vetmin ekip shqiptar që arriti të fitonte në turin e parë të Conference League. Vetmja skuadër shqiptare që arriti të kalonte një tur pa çka se Partizani pas eliminimit të Champions League është gjithashtu në turin e dytë të Champions League. Por për të fokusuar te Tirana, fakti mirë i saj është se te Beşiktaşi ndoshta nuk është atmosfera më e mirë mundshme pasi ka patur një përplasje për shkak të merkatos mes drejtuesve dhe drejtori sportiv është shkarkuar vetëm 24 orë para kësaj sfide të rëndësishme që do të nisë në orën 20. Pa diskutim që Beşiktaşi është skuadra super favorite për të kaluar dhe diçka e tillë shihet edhe nëpërmjet koeficientave pasi është vlerësuar me një koeficient shumë të ulët për të kaluar turin dhe për të fituar ndeshjen e sotme, ndryshe nga Tirana që e ka atë shumë të lartë. Pra, gjithë presin që Beşiktaşi sot ja dalë dhe për këtë kanë ndihmën e një stadiumi shumë gigant në Turqi, siç është Vodafone Park me 40.000 tifoz që do të jenë sot në mbështetje të ekipit turk. Por duhet të theksuar se kjo është ndeshja e parë zyrtare e ekipit gjigant turk dhe ndoshta mund të ndihmoj Tiranën në këtë aspekt pasi fazën përgatitore e ka nisur shumë herët dhe ka zhvilluar edhe dy ndeshje zyrtare si që ishin kundër Dinamo Batumit, Gjorgjantëve, të cilët Tirana imposhti në fazën e parë të Conference League. Pra ka disa aspekte në favor të bardheblutëve, por sigurisht forcën e kundërshtarit e ka thënë në konferencë për shtyp edhe trajneri orës Shehi, i cili është treguar realist duke pohuar se ndonjëherë në futboll jo gjithmonë fiton më i forti dhe uron që kjo të jetë dita e Tiranës për të ndodhur diçka e tillë. Ndërko, Nesi, ndalemi pak të atmosfera që kalojnë Turqit, është një situatë jo e mirë, ka patur edhe dorëheqje, largime dhe protesta, mos gabojmë. Pa diskutim, ndoshta ka qenë një grup i vogël tifozësh të pakënaqur me drejtuesit për shkak se shumë emrat njohur të futbollit botror flitet se do të kalojnë te Beşiktaş gjatë kësaj vere, por deri më tani asgjë nuk ka qenë zyrtare dhe lojtarët e afruar së fundmi nuk do të jenë sot të disponueshëm pasi kanë bërritur vetëm pak ditë më parë. Për përmendur një emër, bëhet fjalë për futbollistin e Milanit Ante Rebić, i cili sipas gjithë gjasave në ditët në vijim do të kalojë te Beşiktaş dhe sigurisht që për këtë ndeshje do të ishte një forcë shumë e madhe dhe fatmirësisht për ekipin e Tiranës nuk do të jetë sot në fushë, por me shumë gjasa as ndeshjen e kimit. Duhet theksuar Arbër se ekipet turke gjithmonë kanë arritur të triumfojnë ndaj atyre shqiptarëve në 12 përballje që kanë qenë gjithsej në turet e Europës, asnjëherë nuk është fituar, por as barazuar. Pra, nëse sot Tirana arrin që të marrë një barazim, le të themi që është një rezultat historik, por këtu nuk duhet ndoshta të kemi ndonjë pendesë pasi klubet turke dihet që harxojnë miliona euro në merkato dhe aktualisht janë të pa arritshme për realitetin shqiptar. Fati mirë i Tiranës që Beşiktaş është në këtë situatë, një përplasje mes drejtuesve, por edhe fakti që ende nuk e ka zhvilluar një ndeshje zyrtare, ndoshta do t'i vinë ndihmë Tiranës që duhet theksuar nga ana tjetër ka një koeficient shumë të lartë që mund t'ia dalë. Pra Beşiktaş është skuadra super favorite për këtë raund të kupave të Europës, kur duhet theksuar se është turi i dytë i Conference League. Skuadra turke e nisin pikërisht në këtë tur, ndryshe nga skuadrat shqiptare që e nisin nga turi i parë dhe për sqarim janë 4 ture gjithsej. Turi 4 është faza play-off dhe më pas vin faza e grupeve që siç dihet nisin gjithmonë kompeticionet europiane në muajin shtator. Më jep një koment në lidhje me atmosferën brenda kampit blu. Pra duket që ishin optimistë deri diku, trajneri Shehi sidomos.
Në fakt që pas eliminimit të Dinamo Batumit, vetë presidenti Refik Alili është futur në dhomat e zhveshës dhe ka qenë shumë euforik duke deklaruar se përballë kemi një ekip bomb, por ka shtuar se më bomb se Tirana nuk është askush. E kuptohet që kjo për t'i dhënë zemër ekipit të tij për ta motivuar në prag të kësaj sfide, por duhet theksuar se një aspekt shumë i rëndësishëm është edhe aspekti ekonomik, ku në turin e dytë të Conference League, Tirana do të arkëtoj vetëm nga pjesëmarrja nga UEFA 550.000 euro, pa llogaritur ndeshjet, biletat e ndeshjes së klimit, që do të jetë një javë më pas me shumë mundësi në Air Albania, ku gjithashtu pritet një stadium i mbushur plot, por edhe të drejtat televizive apo nga reklama, duke qenë se kundërshtari është i një niveli të lartë, nivel prestigjioz, edhe arkimet për Tiranën do të jenë të shumta. Aq më shumë nëse do të arrin të bënte surprizën për të kaluar në turin e tretë të Conference League. Pra Tirana e mori një dos mirë nga eliminimi që i shkaktoi Dinamo Batumit, ekipi georgjan që gjithashtu ishte favorit dhe sot ndoshta i ka të gjithë komponentët, por edhe me pak fat mund të arrit të bëjë një surprizë apo të marrë ndoshta edhe një humbje minimale, çka mund të tentohet për një rezultat shumë shpresdhënës këtu në Tiranë. Gjithsesi, barazimi ose fitoria mbetet rezultat historik për ekipin bardheblutë që ndoshta gjeti shortin më të vështirë nga skuadrat shqiptare, duke parë Partizanin për shembull që nga krau tjetër ka një short shumë pozitiv, paktën e letër në turet e Conference League. Për ekipin kampion të Shqipërisë llogaritet që mund shkojë deri në fazën play-off, për Partizanin bëhet fjalë, ndërsa për Tiranën nëse kalon Besiktas, atëherë çdo gjë është e mundur, por pikërisht kjo është pengesa e madhe, por një pengesë e cila ekipin e Shehit e ka tundur mirë dhe janë të gjithë gati për të bërë surprizën, siç e ka thënë trajneri Orës Shehi bashkë me futbollistin Kristal Abazaj, i cili ka kërkuar që ekipi të mos hidhet në aventurë për të dëgjuar këshillat e trajnerit. Po apo për të përmendur pak formacionet, Tirana e nis në sulme qendër sulmuesin Abazaj, i cili do të mbështetet nga Latifi, Lushkja dhe Hasani, ndërsa në mesfush Hila dhe Jonuzi do të jenë atë që do të përbëjnë digën për para mbrojtjes, ku janë Përgjoni, Oxhallari, Najtovski dhe Doka, ndërsa në port për Tjeri Selmani, i ardhur këtë vit nga skuadra e Laçit. Duhet përmendur që te ekipi i Besiktas ka futbolist të njohur ndërkombëtarisht, siç është Abubakar, por edhe Çeng Tosun që sot është zgjedhur tani nga stoli, ndoshta për të qenë një armë plus për trajnerin Gunesh gjatë minutave në vijim, ku të dihet dhe është parë edhe në skuadrat e Evertonin, ku ka një të majtë një silur që ndoshta në këtë ndeshje kaq të rëndësishme për ekipin turk mund t'i bëj punë. Për të prekur pak edhe ekipin trajnerin e ekipit turk Gunesh, ai e ka lavdruar Tiranën në prag të kësaj sfide, ku duhet thënë se e ka vlerësuar për atë çka Tirana arrin që t'japi në ndeshjet në transfer, ku ka arritur që të nxjerrë më të mirën e saj në ndeshjet udhëtuese sesa në ndeshjet që ka zhvilluar në shtëpi. Për më tepër, trajneri Gunesh ka deklaruar se i njeh disa prej futbollistëve të Tiranës për shkak se Besiktas në 2015-2016 ka qenë ky sezon kur ka luajtur me Skënderbeun, dhe në atë periudhë kanë qenë tre futbollistë që sot janë pjesë e Tiranës dhe kanë luajtur përballë këtij kundërshtari. Pra, janë dy skuadra që ndoshta e njohin disi njëra tjetrën dhe nuk vinë në këtë ndeshje duke studiuar apo duke parë çdo pikë të mundshme, ndërkohë që ka një lidhje mes tyre. Urojmë që sot Tirana të arritë marrë një rezultat historik për skuadrat shqiptare. Nësi të falenderoj për gjitho informacione dhe shpresojmë shumë që si e the edhe ti të kemi një rezultat pozitiv sot. Falenderit.